Kemi pare dëgjuar që mblidhen ndihma leke ushqime për familjet e varfra, por ditën e njëjtë dëgjuam se varfëria ka pllakosur edhe ish-ministrin kryeajdut Ilir Beqa, i njohur si aligatori i tenderve dhe koncesioneve në shëndetësi. Një javë më parë, Ilir Beqa tha te Dera e SPAK se përmarrjen e dokumenteve të dosjes së timore si i pandehur. SPAK i kërkon pagesë financiare të cilën Ilir Beqa e quajti të madhe e të papërballueshme. Nërsa ditën e njëjtë po te Dera e SPAK doli avokati i tij, i cili tha se Ilir Beqa nuk ka mundësi e burime financiare të paguaj vlerën që i kërkon SPAK për marrjen e dokumenteve hetimore të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale. Me bindjen që Ilir Beqa ka qenë ministri më i ndershëm dhe nuk ka vjedhur asnjë qindark nga fondet në tender dhe koncesionet e shëndetësisë që ka firmosur e është marrë i pandehur, pamfleti i bën thirrje qytetarëve, ndihmoni financiarisht Ilir Beqen për të marrë dokumentet në çdo qytet, fshat, lagje, shesh, rrugë, tek hyrja e SPAK, kryeministrisë, tek godina e PS-s, ministrisë së shëndetësisë, të QSOT-s, tek universiteti, në stacionet e autobusëve, tek sportelet e pensioneve, tek shkollat e qendrat sociale, le të vendoset nga një kuti donacioni me thirrjen ndihmoni Ilir Beqen. Qytetar, jepni ai sa keni mundësi për ndihmuar hallexhiun Ilir Beqa pasi i duan urgjent për të marrë dokumentet penale në SPAK që të vërtetojnë ndershmërinë e tij, por nuk ka mundësi t'i paguaj sepse prej 4 muajsh është pa punë. Pamfleti ju kujton se është rasti të ndihmohet i vetmi ish-ministër i 32 viteve, që nuk është përfolur për asnjë qindar korrupsion e vjedhje, madje edhe për koncesionin e sterilizimit. Ilir Beqa është marrë i pandehur për shpërdorim detyre, nga që nuk ka parë hajdutët e 140 milion eurove.